Ja ku jemi rikthyer përsëri në Rreze Dielli, miqtë e mi, jemi në këtë kënd të ftuarit ku çdo ditë na vizitojnë miqtë dhe ne bisedojmë lirshëm me ta si në një kafe mëngjesi. Sot kemi të ftuar zotin Eduart Ndocaj. Mirëmëngjes, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Është kënaqësi të jemi këtu bashkë. Nuk e di si keni marrëdhëniet me mediat. Keni dëshirë të shfaqeni shpesh nëpër ekrane apo e keni me periudha? Jam I disponueshëm sa herë më ftojnë. Për çfarë arsye keni dëshirë të tregoni më tepër nga vetja apo prisni çfarë pyetjesh do t'ju vinë? Edhe të mësoj edhe unë diçka. Jeta është gjithmonë një dritare e hapur dhe nga ato që shkosh do të mësosh diçka. Edhe kjo është një ndër objektivet. Po, në fakt, kur shikon jetën tuaj që në fëmijëri deri në këto momente që jemi bashkë, jeni një person kampion kursesh dhe masterash, le të themi. Si mund ta shpjegojmë këtë? Është një fenomen apo është kurioziteti juaj dhe dëshira për të mësuar gjithmonë më tepër? E para është dëshira, sepse do ta kesh çdo njeri. Diçka më tepër, sepse jeta, edhe pse jetojmë mesatarja 70 vjeç është shumë e shkurtër. Vitet ikin shpejt. Vitet ikin shpejt. Patjetër ambicie që është personale. Në fakt, kurset që keni bërë juve, që në fëmijëri deri tani janë të natyrave të ndryshme, duke filluar nga piktura deri dhe kurse ose mastera të tjerë. Ka të bëjë me atë faktin që ndoshta keni shumë talente brenda vetes apo si? Më pëlqen të jemi gjithanshëm. Të pëlqen të jesh gjithanshëm. Dhe patjetër që janë ambicie dhe patjetër që jo të gjitha rrihen sikur ke dëshirë, por ti provosh nuk është e gabuar. Si keni dëshirë që Eduart Ndocaj ta quajnë ose ta njohin njerëzit? Thjesht si Eduart, si biznesmen, si politikan, si bamirës? Thjesht si Eduart. Thjesht si Eduart. Sepse gjithë jemi të barabartë, paktën para një fenomeni para Zotit, nuk ka tituj që ti mund të jesh mbi dikush tjetër. Patjetër që mësën e jeta të ndanë me shumë gjana, me punën, me biznesin, po njerëzit janë gjithë barabartë, për mendimin tim, nuk ka superior. Po. Le të themi njerëzorja është e njëjtë për të gjithë. Është e njëjtë për të gjithë. Mësën e njerëzit kanë atë rrethin e vet. Unë mendoj se e kam thënë edhe disa e tjera, njeriu është një pikë, dhe mësën e horizontin e ndërton vetë. Sa mund ta ketë diapazonin e zonës, një rreth madh, një rreth më të madh, apo ka dhe pak kufi, siç janë shumë shkencëtarë, apo shumë muzikantë, apo shumë aktorë, që diapazoni i tyre është I pak kufi. Sa zëvend njerëzorja tek ju, me gjithë të dimensione që ju keni, e keni pasur të vështirë apo të lehtë ta ruani Eduartin, siç ka qenë dhe siç është tani? Në kohët moderne është shumë e vështirë, sepse mbi vlerësojmë monedhën, që është të ardhurat. Patjetër është një objekt për të pas një mirëqenie, por njerëzit po I vërsulën më tepër pjesës monetare se njerëzore, dhe ka humbur totalisht, po ti shofish duke qenë se jam edhe politikan se s'po hyn nga pjesa e artit e këto, sepse aty nuk ekziston kjo pjesë. Aty ka një rivalitet tjetër, një natyrë tjetër. Po marrë nga pjesa politike. Politikanët tanë e kanë humbur totalisht pjesën njerëzore. Dhe kanë pikëkyç të jetës tyre është ekonomia. Kush mund të ketë makinë më të madhe, kush mund të... Ekonomia personale, Personale, se ekonomia e qytetarëve s'ekziston për ta. Për popullin. Kush mund të ketë makinë më të madhe, kush mund të vishet më shtrejt mundshëm, kush mund të blejë I palë syze më shtrejta, apo një orë, apo... Këto janë pikësynimet. Një shtëpi më të madhe, apo luks të shfrenuar. Po si e ke ruajtur veten mes kësaj vorbulle? O Zot. O Zot, sa e vështirë. Sa vështirë është. Po më duket sikur jam të prifti. Po dhe ne prandaj kemi thirrur të rrëfehesh nga një çik, për aq sa mund të rrëfehesh, Siç e thash edhe në fillim, të haruash në këtë kohë kaq të vështirë, kaq moderne, kaq njerëzit ku janë tërbuar mas lekut, është shumë e vështirë, sepse ndjehesh I vetmuar në atë krahun tjetër, sepse janë shumë pak, kjo pjesa tjetër që nuk e ka lekun, janë fukarej që dikush I ka lënë me qëllim fukarej. S'kan pasur kur një mundësi. S'kan pasur kur një mundësi në jetë. Pra, por këto që I kanë në pjesën njerëzore kanë humbur totalisht, sepse
fatin apo rrezikun ti njoh nga afër të gjithë. Këto që janë kthyer në miljardera pa punuar si ditë. Po hyre në ambientin e tyre. Hyre në ambientin e tyre, po fati që hyre i pasur në politikës, se vetingu tash po merret me filtra. Por është një fenomen që në Shqipëri skandal, që një pasur të hynë politik. Hynë politik njerëz e bën të pasur. Po jo njerëz thjesht, njerëz me precedente penale, njerëz që kanë me probleme të mëdha shoqërore, sepse intelektualët si kanë nëna herë në politik, njerëzit që duan të vënë si kanë nëna herë në politik, kanë hyrë gjithmonë të më të fortit e lagjeve, fortit e qyteteve. Edhe i kanë vesh me kostum. I kanë vesh me kostum dhe i kanë kthyer në politikanë, janë kthyer në biznesmen, në kurrizë të qytetarëve, janë bërë miljardera pa punu në jetën e tyre as i ditë dhe sot nuk për këta njerëzia nuk ekziston. Do të bëj një pyetje zoti Eduart, në fakt do ishte mirë të flisnim pak më me tin, nëse ma lejon. Është më e thjesht. Druan se shumë persona që të rinë afër ose të vinë për rreth janë parat tuaj që i ngacmojnë jo Eduarti? Po këtë është logjike. Si e nuhat këtë takëm njerëzish? Si e nuhat këtë takëm njerëzish? Po ti largosh do ngelish vetëm. Pika e rrezikut. Dhe duhet bësh edhe fenomenin që nuk po kupton që bashkëjetosh me to, se nuk nuk bashkëjetohet. Ne në fakt kemi përdorish pjesën e asaj që ti s'po kupton. Dhe bashkëton, jeton normalisht, sepse ata bëjnë sikur rejnë, e bëjmë sikur ata. Bëjmë një shkëputje të shkurtër, kemi përgatitur një insert me disa momente të rëndësishme nga jeta juaj, do ta ndjekim bashkë me shikuesit, është i shkurtër dhe do rikthehemi përsëri në bisedë. Deputeti Kaboj i Lezhës, Eduart Ndocaj, nuk ka nguruar ta përshkruaj jetën e tij me të gjitha peripecitë që ka kaluar. E si të mos jetë një ndër personazhet më interesantë të politikës shqiptare, një figurë që nga një murator i thjesht, emigrant në Milano, arriti që të themelonte firmën e tij të ndërtimit në Itali. Eduart Ndocaj u lind më 18 shtator 1975 në Manat të Lezhës. Shkollën fillore e bëri në fshatin e tij të lindjes, ku krahas saj ndoqi më pas edhe një kurs 3 vjeçar për pikturë në shtëpinë e pionerit në Lezhë. Por studimet e pikturës për të përfundojnë këtu, pasi nuk mundi të fitoj konkursin në shkollën e mesme për pikturë dhe për muzikë në Shkodër. Shkollën e mesme të përgjithshme në Lezhë detyrohet ta braktis pasi në vitin 92 emigron në Greqi, ku punon si emigrant në furtikulturë. Kthehet nga Greqia pas 2 vitesh në Shqipëri për të vazhduar shërbimin e detyruar ushtarak në Pashaliman, bazën ushtarake detare në Vlorë. Pas mbarimit të shërbimit ushtarak niset me gomone drejt Italis duke u stabilizuar në Milano. Ju deshën 4 vite për të punuar si murator dhe më pas filloi ta hap firmën e tij të ndërtimit, e cila u pasua me disa të tjera. Jeta e tij të çon në disa skaje teksa analizon figurën e Eduart Ndocaj. Kurse dhe kualifikime të njëpasnjëshme për të plotësuar profilin e tij në sektorin e ndërtimeve. Pas studimeve për gjeometri në Shkollën Teknike Profesionale Luca Pacioli Nolli në Napoli, bën kurse si geometër apo studime për strukturat metalike. Po ashtu, si visa Eduart Ndocaj i bashkangjitet dhe një shkollë për zjarfikës. Në vitin 2015, Eduart Ndocaj hyn për herë të parë në Parlamentin e Shqipërisë, ku i çoditi të gjithë me pamjen e tij. Një kapele do ta personifikonte shumë shpejt në të gjithë opinioni publik si kaubojsi. Biznesi e sipërmarrja kanë nevojë për mbështetje dhe firmarrje, jo për gjoba të kripura dhe për burg. Tepër aktiv në rrjetet sociale, Ndocaj njihet edhe për kontributin e tij në qytetin e Lezhës. Media do të pushtoheshin shumë shpejt nga figura Eduart Ndocaj si deputeti më karizmatik që ka rënë në sy për mënyrën e të sjellurit dhe të veshurit. E kishit pritur që ti ishte ndoshta një kapele përcaktuese figurës tuaj në momentin që hyt në politikë? Jo, sepse nuk jam i pari dhe do jem i fundit që do... Po, do hyj me kapele në parlament? Kapele në parlament. Në vitet 30, kur ishte parlamentit gjithë me kapele ishin. Po. Në ato vite. Madje përcaktonte shtresën. Shtresën, si mas kapeles lartësisë apo formës. Po. Dhe patjetër se kjo është një hobi personal dhe duke qenë se
në fëmijëri më pëlqen shumë këto filmat me cowboys. Vazhdojmë më pëlqen prapë sepse janë filma që më pëlqen edhe sot. Dhe historia tyre është një histori mbreslance, sepse nga lopçar sot shteti ku kanë lindë, ku do bojësit e pash flasim, nga lopçar sot është shteti më i pasur në botë. Dhe jo me kot kanë një histori të jashtëzakonshme, 200 vjeçare, por të jashtëzakonshme sepse kanë shndruar një shkretëtir në qytetin më të pasur dhe më të bukur në botë. Në fakt ne kemi përgatitur dhe disa foto, kemi menduar që janë disa momente të rëndësishme për cilat ju keni dëshirë që të flisni, i kërkojnë ndihmë regjis, që t'i komentojmë moment pas momenti, fotografi që kanë të bëjnë me jetën. Çfarë marrëdhënie keni pasur me Edi Ramën dhe çfarë marrëdhënie keni me Edi Ramën në kryeministrin e Shqipërisë? Sigurisht jemi në takim mbasi është bërë kryeministri në Milano. Po. Mbasi është bërë kryeministri jeni takuar në Milano. Po. Se duket sikur të kryeministri në Milano. Kjo është dreka famoze që është u mediatizuar shumë, po. Mediatizuar. Çfarë ndodhi në drek? Asgjë. Asgjë nga ato që u thanë më pas. Unë e quajta në atë kohë kryeministrin bukshkel, sepse edhe pse ne i bëm një mikpritje në Milano, e bëm shumë gjëra që ky kryeminist bëhet kryeminist nga emigracioni. Na mashtroi, nuk na dha votën e emigrantit, që e kemi. Është e rëndësishme, kemi gjysmën e shqiptarëve, shumë e rëndësishme dhe një shkelje të drejtave të njeriut që vazhdon ta banë çdo kryeminist bashkë me këtë. Na mashtroi sepse kemi një konsullat të korruptuar më tepër se ç'ishte. Na mashtroi këtë qytetar shqiptar sepse programi i tij nuk u zbatuan asnjë cep Shqipërisë, shifet edhe tani përmbytjet e gjitha që një pikë ujë nuk shkon në det. Pra mashtoj dhe patëm një përplasje sigurisht të fortë me njëri tjetrin. Si është Edi Rama kur është në marrëdhënie të mira dhe si është kur ju e quani bukshkall? Bëni një kështu diferent, një kontrast midis dy. Të them sinqerisht, marrëdhëniet mira s'kam pas asnjëherë. Kemi qenë gjithmonë kokë në kokë. Edhe kur u futët në parlamentin e Shqipërisë duk sigur kishit një vajtje të mirë bashkë? Jo. Nuk keni pasur shkojit? Kanë qenë gjithmonë periudha që nuk flitsha, periudha që flitsha kur ishte nevojshme. Po ku konsistonte bashkëpunimi juaj, po vetëm thjesht ishte një koalicion për hir të listës? Nga dita që mora mandatin, qytetarët lezjanë e dhanë mandatin një forcë politike dhe unë nuk ju tjetër shava që t'ishte për një forcë tjetër. Nuk do ishte e drejtë dhe moralshme. Por përdora veton, duke përdorë këtë mandat, aty ku unë mendoja se ishte e drejtë për qytetarë shqiptarë. Dhe disa momente kam votuar kundër, siç ka qenë kjo pjesa e plehrave, buxhetin e shtetit të 2017, sepse në atë kohë, në 2016 falimentoi Shqipëria, bashkitë të gjitha, me të njëjtin buxhet. Dhe unë s'u votova vitin e 2017, sepse nuk kishte asnjë modifikim dhe asnjë shpresë që do funksiononte duke parë dhe s'po funksionon, sepse bashkitë nuk punojnë. Bashkia Lezhë ka 4 muaj që s'paguan rrogat e punëtorëve, se s'ka mundësi. Nuk nxjerr dot veten Lezhë. Qytetarët janë në rrugë kryq sepse përmbytjet u përmysin edhe ato pak pasuri që kanë. Shteti u përmbyt dhe tallen me ta se u qenë 1 kg sheqer. I mysin në ujë, masë u qenë 1 kg sheqer dhe voje makarona. Këto s'kanë as kutizin tani, sepse pajisjet i kanë të shkatruara. Pra kjo është një talle që ai buxhet që unë se kam votuar, vërtet nuk funksionon. Edhe pse Pra, kam qenë gjithmonë në kundërshtim me programin e tij, sepse e bani totalisht kundër çfarë premtoi. Po. Shohim një foto tjetër që na çon në një tjetër moment të jetës suaj. Këto foto të ngacmojnë. Marrëdhënia me bashkëshorten dhe familja. Ju njiheni si një bashkëshort i përkryer, që kur jeni njohur me zonjën tuaj dhe sot keni një marrëdhënie që ua kanë zili. Keni edhe 3 fëmijë të mrekullueshëm. Si jeni njohur me të? Si ruhet marrëdhënia familjare bashkëtorë në vite? Që në vitet 95. Vitet vështira? Vitet më të vështira. Direkt masi mbarova ushtrinë, unë njohëm. Në Pashaliman, po? Në Pashaliman. Mas një viti që unë njohëm, më largova në Itali dhe u ktheva në vitin 2000, mas 4 vitësh për të martuar. E morët nuse me vete? Dhe kishim 4 vjetë që nuk komunikoshem as në telefon, sepse në atë kohë s'kishte as telefona.
Ndoshta kanë qenë lidhjet më shpirtërore atëherë në atë periudhë kur vetëm letrat ishin. Kemi shkruar shumë letra. Keni shkruar shumë letra. I ruani ato letra? Po, i kemi të gjitha. Mos u gabosh, kemi nga 100 letra për shoq. Që kemi. Po, do thonë një letër shkuarje, një letër ardhje, po. Ka qenë një lidhje shumë e jashtëzakonshme, sepse edhe letra e bëni punën e saj. Po. U mërzit gruaja juaj kur futet në politikë, kishte frikë se mos i humbiste, se shumë gra kanë frikë kur burrat e tyre i hyjnë politikës. Patjetër që është mërzit, por unë mendoj se nuk është politika që të bën të kesh o lind ose nxjerr atë që personin që ke fshehur, ëh? Nga ky pjesë jetojmë në një qytet siç është Milano, që është shumë më modernizuar se Tirana. Se Tirana, kështu që nga ky aspekt. Prandaj politika ka prish ato që ka qenë të prishur, sepse pjesa e klasës politike nuk është ai ka familje shqiptare, s'ka qenë kurrë. Nuk është stresa përfaqësuese le të themi. E familje shqiptare, sepse siç e thamë më parë, janë njerëz që kanë nga prostitucioni, nga droga, nga gjithë. Nga bota e krimit, nga bota e krimit që s'kan lidhje fare me familjen, s'kan lidhje fare me aspektin familjes. Ju kanë mbështetur dhe ju mbështet familja? Absolutisht më kanë mbështetur, vazhdo të mbështes, është një forcë e madhe që unë vazhdoj edhe insistoj më tepër, sepse familja është pika kyçe të bësh edhe politikë, jo vetëm të bësh biznes. Pra, mendoj se thelbi i familjes shqiptare është degraduar në atë mënyrë nga politika sotme. Pra dhe familja është në rrezik në gjykimin tuaj. Absolutisht, familja është pika kyçe e një demokracie. Dhe politika e ka çuar në një degradim të jashtëzakonshëm, duke i mohuar çdo të drejtë të ketë një familje të konsoliduar, duke i mohuar punën, sigurinë, shkollën, e fëmijëve, sepse janë shumë gjëra që janë të lidhura, të ndërtuara në familje. Kur politika është kundër familjes. Kundër vendit, kundër ekonomisë, sepse ekonomia në tonë edhe familjen, e shëndosh. Si e gjeni kohën për të kaluar me familjen tuaj, me zonjën dhe me fëmijët, sepse sigurisht që nuk është e lehtë me gjithë sipërmarrjes që keni. Unë nga Lezhë marr këtu kam bën 1 orë gjys. Tani mjesht, sepse trafik. Dhe nga Milano marr në Tiranë bën 1 orë gjys, prandaj. Wow! Paradoksale. Kohën e gjen sepse rruga është shkurtuar dhe koha. Kur do e gjen kohën, ë? Ai që do në gjen kohën të kaloj me familjen dhe unë patjetër se e gjej kohën që të kaloni me familjen tuaj. Kalojmë një foto tjetër, nuk dua t'ju ngacmoj shumë për fëmijët, sepse fëmijët janë në fazë edukuese. Ky është momenti që keni parkuar makinën kur keni hyrë në Parlamentin e Shqipërisë. U diskutua shumë për këtë makinë, ishte vërtet makinë e kumbarit kjo? Po. Kurse këtu është kur i keni thënë mirupafshim Parlamentin. Kjo është dita fundit. Dita e fundit. Dhe ajo është dita e parë. Dita e parë. Dita e parë dhe dita e fundit. Dita e parë me makinën e kumbarit. Ta them sinqerisht, ky është një mesazh për shqiptarët. Çfarë keni dashur të thoni me këtë makinë? Sepse ishte simbolike, nuk ishte kot. Ajo strehe është kthyer në një zyrë të mafjas. Ai parlamenti është pika kyçe më e keqe, shtëpia më e poshtër që ka shqiptari sot, sepse duke filluar nga diktatura dhe sot ka qenë e zeza shqiptarëve. Dhe duke qenë se është modernizuar mafja, tani ka kaluar në padrino. Këto kanë kaluar në padrino, nuk janë më kriminalët e lagjes. Kanë kaluar kriminalët. Nuk janë në rangun ordiner, janë më sofistikuar. Sofistikuar, më pasur, më të rrezikshëm, sepse kanë demonstruar vrasje midis qytetit, vrasje të ndryshme, atentate, kërcënime që më kanë bërë mua personalisht. S'kam pushtuar shumë nga kërcënimet, nga këta njerëz. Dhe ajo është makina e mafiozit më të madh botës, që ka luajtur filmin, sepse sigurisht. Që luaj filmin me mafiozit më të madh botës dhe kam para parlamentit dhe kam dhënë 1 javë. Donit ju shes një padrino? Ja, po vjen padrinot, po paktën po e them që në fillim. Ndoshta kjo, unë këtu kështu e kuptoj të paktën. Dhe dita fundit ka qenë ditë çfarë ndjesie ju ka lënë ajo ditë ikje kështu me këtë lloj përshëndetje? Pas një takim të shkurtër me kryeministin atë natë. Është edhe një foto që po gjejnë në rrjetet sociale që po tallen me ne të dy. Do votonte një ligj
i vettingut, dhe unë shkova pak më vonesë, dhe në atë kohë edhe kryeministi që më ftoi të shkoja, sepse më ngoshin votat. Po. I duhet dhe vota juaj. I duhet dhe vota ime. Dhe unë po vonoja, sepse patëm një përplasje që më fillim, se edhe aty u tallë dhe më tha, nga që isha kthyer kryetari i Bashkimit Demokratike Shqiptar, isha larguar nga Partia Socialiste. Nga Partia Socialiste. Eduart Ndocajin dhe midis deputetëve që ishim aty një grup deputetësh, u tallë deshi tallë me mua, dhe provoj si gjithmonë se atë ironinë ka në majtë gjuhës. Dhe më tha, zoti Ndocaj, si e mirë, zoti kryeminist. E vështirë, thot politika. Zoti kryeminist thash, kur ja keni dalë ju, mendoj se mund t'ja dali më kujtu Vjovan Bregu. Ku tha mos me djalë në këmbë, kur ja keni dalë ju, thash, dhe ja dalë edhe unë, thash, pa tjetër, sepse mendoj se jam më i mirë se ti, pak nga aspekti njerëzor, për tjetër, thash, vlerëson tjetër kush. Thash edhe pa tjetër se do ja dalë edhe unë, thash. Dhe iku, po unë syrëm në salë dhe u këthy prapë. I dogje me sa duket kjo fjalë. Edhe ty më tha, Eduart, ashpër, tha, me fole. Jo, thash një përgjigje, zoti kryeminist. Thash, po mund ta bëjmë një fotografi bashkë? I them unë. Pse më thonë, po kjo do jetë e fundit, s'do bëjmë më bashkë. Ta kujtosh mirë. Dhe kemi dalë një fotografi të dy të mërzishëm me njëri tjetrin dhe rrjetet sociale tani kjo jetë ose çep. Dashuri dhe urrejtje bashkë, se interpretohen në mënyra të ndryshme. Më pyeti se pse s'do bëjmë bashkë fotografi, po thash do jemi kundërshtari më jashtë e mundshëm. S'kemi asnjë përbashkët, tash që mund të na afrojë më, se unë ti thash të veç se na ndajnë gjëra. Shohim një foto tjetër. E munduar në fakt kapëm ca momente që si ishte të flisje brenda parlamentit të Shqipërisë? Kishte zotrinj dhe zonja që ndonjëherë dhe ishin syzet me ironi përballë jush. Një gjë, të flasësh para aty është e turpshme. Do të thënë të vjen turp të flasësh para aty. Thua ç'bëj unë këtu? Është shumë emocionuese sepse ti flet para miliona shqiptarëve që presin diçka nga ti. Përmes kamerave, në për ekran. Para aty të them sinqerisht me vjen të turp dhe normal se ato janë mësuar me ironi sepse s'kan bërë asgjë tjetër vetëm tu ironizuar njëri tjetrin dhe tu shal njëri tjetrin dhe tu akuzuar njëri tjetrin, tu shpjegoj njëri tjetrin duke mos u marrë fare me popullin. Unë mundoj të flisja pavarësisht janë shumë e vështirë, sepse edhe pse mundohem të jemi i shprehur, por aty ndjen emocion, sepse ai... Ke mikrofonin përpara, nuk është aq e lehtë. Ai është tempulli i demokracisë në një aspekt. Duhet jetë. Duhet jetë. Është vendi ku miliona shqiptar presin diçka. Dhe po ta çfarë ju shesim ne atyre, shqiptar, me të ne shqiptarëve? Aty shitet, unë mendoj se po t'ishte, mos t'ishte Portokallia, do ishte parlamenti një arktim për keq, flas. Një teatër i keq. Sepse në disa aspekte mund t'i vëmë edhe pull t'kuqe, sepse aty flitet idiotësira më të... S'kan lënë familjar të njëri tjetrit pa marrë në pullgoj, fatkeqësisht. Dhe s'është bën as si fjalë dhe as si rresht, nuk është rreshtuar për qytetarët. Po të marrim edhe tetën e kaluar. Gjithë Europa po na thonë se Shqipëria do të hyjë. Meteorologët grek, meteorologët italianë, Maqedonas, Gjithë fshinjët. Po na paralemron se hyjë në ujë. Çfarë diskutoshin këto? Kur është taku Sali Berisha me Diramën në 91 dhe çaj ka thënë Berisha dhe çaj ka thënë Rama. Sa lek ka vjedh njëri, sa lek ka vjedh tjetri. Sa mirë u din njëri tjetrit, po normal si kanë nda bashkë. Nuk është vjedh asit lek në taksat e shqiptarëve, në xhepat e shqiptarëve, pa nda në safret, si mas përqinjeve që marrin pushtetin, sepse janë ortak. Duke qenë biznesmen... E di shumë mirë këto ndarjet e kontratave. Ortak lëg. Pra, nëse Partia Socialiste ka fituar 60%, do marrë 60%, Partia Demokratike ka fituar 35%, do marrë, Lesia do marrë 5%, 60%. Pra, e kanë tapsin e Karama, kurse lakrori në dajnë të gjithë bashkë, duke mos lanë as një fetë, duke qenë se lakrori ka shumë feta, as një fetë... Të gjitha për vete. Të gjitha për vete. Dhe qytetarët u mytën në ujë, edhe unë u blokova në atë natë, gati 4 orë në Fushkruj, sepse nuk e kisha imagjinu kur që ujë shkonte nga sipër. Dhe nëzorë edhe një video në internet, që ujë vinte nga deti. Dhe kjo do të thotë,
se është sjell ujë në përfush, ka që të piken më dobë për marrë sipër prapë, sepse në det nuk ka shku as i pik ujë. S'funksionon, hidrovorët, s'ka kanalizime, dhe këtu në një shtet demokratik duhet ndiqet penalisht. Duke fillu nga kryeministri, ministri i bujqësisë, drejtori i drejtorive të bordit kullimit dhe kryebashkiaku i çdo qyteti apo fshati apo zone duhet të ndiqen penalisht dhe të ndëshkohen ashpër sepse pasuritë e fshatarëve nuk janë të këtyre. Pasuria e gjithë jetës shkojnë në ujë në fakt, po. Ajo që u ka mbet. Tani, do t'i bëj një pyetje. Keni edhe një të përbashkët tjetër me kryeministrin. Ju keni dash dhe doni pikturën. Edhe ai piktor ka qenë edhe. Desha shpellë diçka më fakt, se jam shumë i mllëfosur me datën e jetës. Po, nuk keni faj. Por sepse e kanë vujtur qytetarë dhe këto janë tallur 12 orë në parlament. Masi u përmet gjithë Shqipëria, del kryeministri i veshur me tuta prapë, sepse ato tutat i ka ato brekeshat mirzitore, si në brekesha mirzitore, jo mod japoneze, është mod mirzitore. E kemi vazhduar mirë atë pjesë. Dhe deli i qanë hallin ministre se ministre është pa gjumë. Ajo më dhimë se të dhe mu, se është gjinaf, se është puna saj. Edhe do ngeli pa gjumë, se në kursitin nga të filloj punë, pa gjumë do mesi. Por nuk i qanë hallin në qytetarë, se populli është ndërmë fit në ujë, s'ka pasuri ma, ato pak pasuri që kishin jo mori lumi. Shtëpi atyre pa tjetër se s'hin punë tjetë shpi banimit sot, sepse nga lakshtira s'do i hiki për 12 muaj. Po, çdo gjë shkon në nivelin 0. Një familje i ka dërguar 9-0, dhe i qanë hallin ministre, se ministre shkreta që nga pa gjumë. Ju si po kontriboni në këtë situatë? Jemi edhe në fund të kohës, fatkeqësisht. Kontributi im është përveç... Ju i doni, pak nga zona juaj ju duan qytetarët. është mbështetje morale që unë e kam dhënë në çdo aspekt. Po konkretisht, keni ndërmend të ndihmoni ose të jeni pranë këtyre qytetarëve? Absolutisht, është dëshira që ndihmoj dhe kam pas disa kontakte që unë do i kontaktoj, që as sa mund të bëj, do bëj për ta. Sepse më kanë ardhur me mijëra mesazhe, duke thënë se je vetëm shpresë, por një njeri nuk ndron Shqipërinë. Për ata që ju njohin, direkt. Po. Në fakt, ju bëra një pyetje që do doja të merra në fakt një përgjigje, edhe pse jemi në fund të bisedës. Po t'ishte bërë artist Eduart Ndocaj piktor, mund kisha shans ishte kryeministër si Edi Rama sot? Unë po t'isha bërë artist, do kisha mbet artist. Do kisha mbet artist, nuk do të hyje politikës. Nuk do të hyje politikës. Ne kemi një artist të dështuar, që është bërë kryeministër, dhe pa tjetër dhe kryeministri do jeti dështuar, sepse kur dështon atë që ti e ke si hobi, pjesa tjetër s'mund të bësh kurrë. Kur ke dështuar në pjesën e hobit. Mirë, zoti Ndocaj, do doja të flisim edhe më tepër, po minutat nuk na e lejojnë. Ishte kënaqësi që biseduam bashkë dhe faleminderit që u shpreh sinqerisht me mendimet tuaja ashtu siç vërtet i keni brenda vetes për gjithë qytetarët shqiptar. Faleminderit dhe ju uroj suksese dhe punë të mbarë në të gjitha misionet tuaja. Faleminderit edhe unë për ftesën, ditën e mirë.